Shenjtori i ditës. Më 30 të këtij muaj festojmë kujtimin e atit Ton Joanit, i cili ishte autori i librit Shkallesa dhe Igumen në manastirin e Shenjtorit e Katerina në Malin Sina dhe vdiq në vitin 608. Kujtimin e profetit Joad, kujtimin e Shenjtorit se vuri nëna e Shenjtorit dëshmor Patelimonit në shekullin e 3 dhe gjithashtu festojmë kujtimin e atit Ton Joani, patrik i Jerusalemit. Me ndërmjetimet e Shenjtorëve të tu, o Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Amin. Shën Joani i Shkallës. Përsa i përket dhënave biografike që na kanë bërritur për Oshënar Joanin, shkrimtarin e Shkallës, për fat keq janë të pakta. Biografia e shkurtë që na lë Daniel Refina është më tepër një fjalë solemne se sa një tekst biografik të tij. Adheu i tij është i panjohur. Disa thonë se prejardhja e tij është nga një vend bregdetar ose nga një ishull, sepse në veprën e tij përdori mjaft pamjen nga jeta bregdetare. Nëse shohim nga ana kronologjike, jeta e tij caktohet nga viti 525 deri në vitin 600. Familja e tij me siguri duhet të ishte e pasur sepse i lejoi të vazhdonte shkollimin në një shkollë të lartë. Në moshën 16 vjeç, Joani ndroroi botën me shkretëtirën e Sinait. Ai kishte shumë dituri dhe për këtë mori dhe emrin skolastik. Joani u drejtua për drejtimin e tij shpirtëror tek Ava Martini. Pas vdekjes së Jerondit u tërhoq në një shpellë asketike për 40 vjetë. Jeta e shkretëtirës ai ngriti në një shkallë shumë të lartë, inteligjencën, mençurinë dhe kënaqësinë drejt hyjnore. E hipi në majat më të larta të shenjtërisë dhe e brumosi me teoritë gjeniale. Për të gjithë monakët u bë mësuesi i ndriçuar nga Perëndia, pedagogu i pashoqë i shkretëtirës, pra ylli i patër i mësimeve të tij që shuante çdo etje shpirtërore. Nuk i mungonte gjithashtu edhe hiri mrekullive. Në Sinai ishte riedukuar një mojsiri, ky ishte pra mendimi të gjithve. Fjeti më 30 mars të vitit 600 në moshën 75 vjeçare, i zbukuruar me virtytet shpirtërore, hyri në parajsën e lavdisë së Perëndis. Pra kisha jone vendosi në grupin e oshënarve dhe e përkujton dy herë, më 30 mars dhe të dielën e 4 të kreshmës së madhe. Dëgjuat Shenjtori i ditës.